Qindra mbështetës ishin grumbulluar para mbledhjes së Këshillit Kombëtar të PD-s, ku pas 30 minutash takim u vendos lënja e mandateve të deputetëve. Fill pas mbledhjes, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha deklaroi për mediat se opozita vendosi të bindet urdhrit të sovranit. Ne jemim të hapë, pasi kemi shteluar çdo mundësi tjetër pas urdhrit sovranit, i cili ushtoi fuqishëm në protestën më të madhe që Shqipëria ka parë atë të të shtunës kaluar 16 shkurtit. Ne nuk kemi asnjë rrugë tjetër. Basha tha se vendimi për djegjen e mandateve është vetëm fillimi i një betaje të gjatë që opozita do ta fitojë për të ardhmen e vendit. Por unë e di se këtë betejë të madhe ne gjithë bashku do ta fitojmë për Shqipërinë, për demokracinë, për Europën, për Amerikën. Do ta fitojmë për të sotmen, do ta fitojmë për të nesërmen, për të ardhmen e këtij vendi. Edhe pse deputetët e majt nuk do të jenë në seancë, opozita ka vendosur të zhvillojë protestën para parlamentit. Në skenarin e përgatitur nuk parashikohen ndryshime nga tubimi 16 shkurtit. Nuk pritet të ketë fjalime të politikanëve, por vetëm të qytetarëve. Megjithatë mësohet se 18 degëve, nga të cilat 14 janë të Tiranës, u është kërkuar të krijojnë grupe të posaçme me 150 persona. Secili prej tyre do të qëndrojë në pritje të udhëzimeve të grupit organizator 2 orë para ose 2 orë pas protestës. Paralelisht me protestën, në kuvend do të dorëzohen deklaratat individuale për lënjen e mandateve të deputetëve, si dhe mospranimin e mandateve prej kandidatëve që janë në radhë në listë.